Përshëndetje të ndëruar shikues. Idlib mbet atë në rajonin kontrolluar nga rebelët sirian që luftojnë kundër forcave të regjimit dhe jo vetëm. Që nga dhjetori i vitit kaluar, regjimi i Asadit, terroristët e mbështetur nga Irani me ndihmën e erorit Rusis, kanë intensifikuar sulmet kundër saqeve të caktuara në Idlib. Kjo, përveç viktimave në civil, ka shkaktuar ikjen masive të njerëzve që janë drejtuar drejt kufirit turk. Shumica prej tyre kanë marrë statusin e refugjatit në vendin e tyre dhe jetojnë nëpër tenda në kushte të tmerrshme në temperatura në zero. Përveç opozitarëve, forcat e regjimit kanë sulmuar dy herë pas bllokeve të ushtrisë turke në jug të Idlibit, duke vrarë 12 ushtarë turq. Kjo ka nxitur kundër përgjigjen e forcave turke, të cilat thanë se kanë neutralizuar qindra ushtarë të regjimit sirian. Ndërsa së fundmi presidenti turk Erdogan tha se nuk e përjashtojnë mundësinë e një operacioni ushtarak në Idlib, edhe OKB-ja troqi vërejtjen për krizën humanitare në Idlib. Vazhdojnë sulmet e regjimit Asadit, terroristëve të mbështetur nga Irani dhe Rusisë në Idlib, rajoni vetëm nën kontrollin e forcave opozitare. Me këtë, shkelet marrëveshja Astana se vitit 2017 në shkruar mes Turqisë, Rusisë dhe Iranit. Kështu, forcat e Asadit me ndihmën e Rusisë kanë marrë nën kontroll disa provinca dhe rajonet të Idlibit dhe në këtë mënyrë regjimi ka rritur dominimin e tij në rrugën toksore që lidh qendrat e Halepit me Damaskun. Avionet luftarak rus janë duke zhvilluar sulma erore ndaj 18 vendbanimeve civile brenda zonës së deeskalimit të Idlibit. Sipas observatorit ajror të opozitës, avionet luftarak rus që nga orët e mëngjesit janë duke shënjestruar shumë fshatra në jug të Idlibit dhe pjesën perëndimore rurale të Halepit. Sipas informacioneve të mbrojtjes civile, helmeta të bardha, nga sulmet kanë humbur jetën 5 persona. Idlibi në veriperëndim Sirisë pothuajse që nga fillimi i luftës së brendshme ka qenë në cilësinë e kështjellës për opozitarët. Në mars të vitit 2015, opozitarët vendosin kontroll mbi Idlibin, popullsia e cilit është rritur në 4 milion për shkak të migrimeve të brendshme të fundit në atë zonë. Në të njëjtën kohë, Idlibi është një nga zonat që më shpesh sulmohet nga forcat e regjimit. Regjimi i Asadit dhe grupet e huaja terroriste, që marrin mbështetje ajrore nga Rusia, duke injoruar marrëveshjen e Astanas dhe të Soçit, marrin nën kontroll edhe 16 vendbanime në Halep, i cili ndodhet brenda rajonit të deeskalimit Idlib në Siri. Forcat e regjimit në mbështetje ajrore të Rusisë kanë marrë nën kontroll disa provinca rajone të Idlibit dhe në këtë mënyrë regjimi ka arritur dominimin e tij në rrugën toksore që lidh qendrat e Halepit me Damaskun. Në kuadër të takimit zhvilluar mes Turqisë, Rusisë dhe Iranit më 4 dhe 5 maj 2017 në Astana, u shpallën 4 zona të deeskalimit, përfshirë qytetin Idlib dhe disa zona të qyteteve fqinje, të rrethi, në Latakia, Hama dhe Halep, pjesa veriore qytetit Homs, guta lindore në kryqytetin Damask dhe rajonet Dera dhe Kuneitra në jug të vendit. Por, forcat e regjimit dhe terroristët me mbështetje iraniane në përmjet mbështetjes ajrore të Rusis, duke shkelur anëpushimin përveç Idlibit morën në kontrol zona tjera të mbetura nga 4 rajonet për cilet ishin vendosur që të ruhej situata atyre. Si pasu e sulmeve, qindra mira civilu zhvendosen në veri në pjesët pran kufirit me Turqin. Pasi forcat e regjimit përshpejtuan grumbullimin ushtarak në shtator të 2018-ës, Turqia dhe Rusia më 17 shtator 2018 në Soçi arritën një marrëveshje shtesë për të forcuar anëpushimin. Regjimi pas një kohë të shkurtër rifilloi sërish sulmet që kishte ndërprerë dhe në maj të 2019-ës filloi operacionin toksor për të marrë nën kontroll të gjithë rajonin. Ministri turk i mbrojtjes Hulusi Akar në një deklaratë më 10 maj të 2019-ës troqi vëmendjen duke njoftuar se sulmet dhe provokimet në rritje të elementeve të regjimit në jug të Idlibit janë shndruar në operacion toksor që nga 6 maj. Regjimi dhe mbështetësit e tij që nga kjo periudhë si rezultati sulmeve intensive artilerike dhe sulmeve ajrore, krahas rajoneve të mëdha si Kaframbuda, Han Shaihun, Marat an-Numan, Sarakib, morën nën kontroll edhe pjesën jugore dhe juglindore të Idlibit, pjesën veriore dhe periferin lindore në Hama, pjesën jugore dhe periferin perëndimore të Halepit, si dhe më shumë vendbanime të tjera. Që nga marrëveshja e Soçit më 17 shtator 2018 deri më tani, në sulmet të ndërmarra në Idlib nga regjimi dhe mbështetësit e tij, kanë humbur jetën më shumë se 1800 civil, ndërsa numri i zhvendosurve që nga janari 2019-s deri më tani ka arritur në 1.942.000 persona.
Përveç forcave opozitare në Idlib, ushtria e Asadit ka sulmuar edhe ushtarët turqë që janë vendosur në jug të qytetit dhe në dy sulme janë vrarë 12 ushtarë turqë e janë plagosur 10 të tjerë. Forcat turke janë kundërpërgjigjur dhe sipas deklaratave të Ankaras zyrtare janë vrarë qindra ushtarë të Asadit. Me këtë rast, Turqia po e konsideron nisjen e një operacioni ndërkufitar në Idlib, për cilin presidenti Erdogan tha se është çështje kohe fillimi i operacionit në fjalë. Që nga fillimi i janarit, në dy sulme të regjimit të Asadit në Idlib, Siris, janë vrarë 12 ushtarë turq. Kjo ka nxitur kundër përgjigjen ashpër të forcave të armatosura turke që janë të vendosura në jug të Idlibit, dhe siç informuan autoritetet turke, janë vrarë qindra ushtarë të regjimit sirian. Ministria e Mbrojtjes tha se forcat turke, të cilat u dërguan si përforcim për të parandaluar konfliktet në Idlib, për të garantuar sigurinë kufitare dhe për të parandaluar migrimin dhe tragjedinë humanitare, ishin prej zjarrit intensiv të artilerisë nga forcat e regjimit. Mëtej, Ministria turke tha se objektivat e armikut u shkatruan më njëherë, duke shtuar se autoritetet po monitorojnë situatën në rajonin e paqëndrueshëm. Trupat turke janë në veriprendim Siris për tej kufirit turk, në kuadër të një misioni të paqes dhe kundër terrorizmit. Nisja një operacioni ndërkufitar në Idlib, në veriprendim të Siris, është thjesht çështje kohe, tha presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Sikur se me të gjitha operacionet e mëparshme, ne themi se mund të vim papritur një natë. Me fjalë të tjera, një operacion në Idlib është çështje kohe. Takimet me zyrtarët rus për t'i dhënë fund gjakderdhjes në Idlib nuk kanë arritur të japin rezultate, theksoi presidenti turk. Megjithse takimet do të vazhdojnë, është fakt që ne kemi qenë shumë larg nga ato që duam. Turqia ka bërë të gjitha përgatitjet për të realizuar planet e saj për operacion në Idlib. Ai tha se Turqia është vendosur ta shndrojë Idlibin në një vend të sigurt me çdo kusht për Turqinë dhe popullin e rajonit. Idlibi ka qenë bastioni i opozitës dhe grupeve të armatosur antiqeveritare që nga shpërthimi i luftës civile siriane në vitin 2011. Në shtator të 2018-s, Turqia dhe Rusia u pajtuan ta kthejnë Idlibin në një zonë deeskalimi, ku aktet e agresionit janë të ndaluara. Por, që nga ajo kohë, më shumë se 1800 civil janë vrarë, atje në sulmet nga regjimi dhe forcat ruse, duke shkelur anë pushimin e vitit 2018 dhe një të ri të 12 janarit të këtij viti. Gjatë vitit kaluar, mbi 1.5 milion sirian janë zhvendosur në drejtim të kufirit turk për shkak të sulmeve të mëdha. Turqia mbetet vendi që zdrohon më shumë refugjat në botë, me mbi 3.7 milion të strehuar që nga fillimi i luftës civile siriane. Rreshtet e borës dhe temperaturat e ulta në veri të Sirisë po vështirësojnë jetën e civilëve të cilët kanë mbetur pa shtëpi si pasojë e agresionit të regjimit të Bashar al-Asadit dhe aleatëve të tij, ndërkohë që shumë familje presin ndihmë me cilat shpresojnë t'i ngrohin tendat ku po qëndrojnë dhe fëmijët e tyre. Familjet që qëndrojnë në tenda, duke dashur të sigurojnë sa do pak ngrohje për fëmijët e tyre, kanë gjetur zgjidhje duke i djegur rrobat që i kanë sjellë me vete. Rreshtet e borës dhe temperaturat të ulta në veri të Sirisë po vështirësojnë jetën e civilëve të cilët kanë mbetur pa shtëpi si pasojë agresionit të regjimit të Bashar al-Asadit dhe aleatëve të tij, ndërkohë që shumë familje presin ndihmë me cilat shpresojnë t'i ngrohin tendat ku po qëndrojnë dhe fëmijët e tyre. Qyteza Khirbat al-Jaus, e cila ka pritur rreth 30.000 civil që vendosur si pasojë sulmeve të regjimit sirian dhe mbështetësve të tij, është përfshirë nga një moti ftohtë dhe rreshtet e borës. Shumë tenda ku janë të vendosur civilet janë mbuluar me të bardhë, ndërsa disa të tjera janë rënuar nga bora. Civilet, të cilët po kalojnë një periudhë të vështirë nën kushte të rënda, kërkojnë mënyra për të ngrohur. Familjet që qëndrojnë në tenda, duke dashur të sigurojnë sado pak ngrohje për fëmijët e tyre, kanë gjetur zgjidhje, duke i djegur rrobat që i kanë sjellë me vete. Musa Abu Rashid, një nga banorët e kampit në Khirbat al-Jaus, tha për agjencinë Anadolu se rajoni ku janë strehuar aktualisht po vuan nga temperaturat e acarta dhe rreshtet e dendura të borës. Disa nga tendat u shkatruan për shkak të borës së madhe. Rrugët janë ndërprerë. Ato që duan të plotësojnë nevojat e tyre nuk mund të dalin nga tendat e tyre. Fëmijët nuk mund të shkojnë në shkolla. Në fakt, problemi më i madh është se njerëzit këtu nuk i kanë materialet e nevojshme për të ngrohur. Kushtet e rënda të dimrit porrisin vuajtjet të familjeve. Ai tha se para rreshjeve të borës familjet ngroheshin me drunjë që i mblidhnin. Tani nuk kemi drunjë.
edhe çmimet e karburantit janë të larta. Lusim Zotin që kjo vuajtje e këtyre njerëzve të marrë fund sa më parë. Firas Abu Muhammed, një tjetër banor i kampit, theksoi se nuk kanë karburant ose mjete të tjera me cilat do të mund të ngroheshin. Ai tha se disa tenda janë dëmtuar dhe kërkojnë nga organizatat relevante që të veprojnë në lidhje me këtë situatë. Ai thekson se dëshira e tyre vetme është që tendat ku po qëndrojnë të jenë të ngrohta. Fëmijët janë sëmurë si pasojë të ftohtit të madh dhe stuhisë së borës. Ndryshe, Idlibi, bastioni i fundit të opozitës siriane dhe shtëpi e 4 milion njerëzve, është përballur me sulme nga ana regjimi sirian dhe aleatëve të tij. Që nga dhjetori i vitit kaluar, forcat e regjimit sirian të mbështetura nga Rusia kanë intensifikuar sulmet ndaj rajonit të Idlibit në Sirin veriperëndimore. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka shprehur shqetësimin e saj për përshkallëzimin e dhunës që ka detyruar më shumë se 800.000 sirian të ikin nga shtëpitë e tyre në rajonin e Idlibit që nga dhjetori. Sven Jurgenson, ambasadori i Estonisë në OKB, tha se ofenziva e regjimit sirian në mbështetur nga Rusia ka shkaktuar një nga zhvendosjet më të këqija në botë të shkaktuara nga njeriu ndër vite. Qeveritë Europiane dhe Kombet e Bashkuara të premten shprehin shqetësim për përshkallëzimin e dhunës që ka detyruar më shumë se 800.000 sirian të ikin nga shtëpitë e tyre në rajonin e Idlibit që nga dhjetori. Duke folur në emër të antarëve të Bashkimit Evropian, Sven Jurgenson, ambasadori Estonisë në OKB, tha se ofenziva e regjimit sirian e mbështetur nga Rusia ka shkaktuar një nga zhvendosjet më të këqija në botë të shkaktuara nga njeriu në vite. Sulmet vazhdojnë të përfshijnë saqet civile në zona me popullsi të dendur, objekte shëndetësore dhe vendbanimet e personave të zhvendosur brenda vendit. U tha Jurgenson gazetarve pas bisedimeve me dyert të mbyllura për krizën në Këshillin e Sigurimit të OKB-s në New York. Këto sulme duhet të ndalen menjëherë, shtoi ai. Që nga dhjetori, forcat e qeverisë siriane të mbështetura nga Rusia po zhvillojnë një ofensivë të ashpër ndaj rajonit të Idlibit në Sirin veriperëndimore, bastioni i fundit i mbajtur nga opozitarët në luftën civile 9-vjeçare të vendit. Sulmet e regjimit kanë shkaktuar valën më të madhe të zhvendosjeve gjatë konfliktit, ku më shumë se 800.000 njerëz janë arratisur drejt kufirit turk. Turqia, e cila tashmë strehon 3.7 milion refugjat sirian, thotë se nuk mund të përballojë një val të re emigrantësh. Miliona civil mbeten të bllokuar në zonë, shumica të cilëve janë gra dhe fëmijë. Ato po përballen me kushte të vështira dimri, pamundur të mbulojnë nevojat themelore për strehim, ujë, ushqim dhe kujdes shëndetësor, theksoi ai. Sipas dhënësit të OKB-s, Stefan Tujaric, numri i refugjatëve që kanë lëvizur drejt kufirit turk ka arritur në 830.000, ndërkohë që luftimet e vazhdueshme rreth qytetit të Idlibit, Halepit dhe zonat të tjera kanë detyruar 143.000 njerëz të braktisin shtëpitë e tyre vetëm në 3 ditët e fundit. Gratë e fëmijët janë ata që vuajnë më shumë. Ata përbëjnë rreth 81% të njerëzve që vendosur së fundmi, tha Dujaric para gazetarve në një konferencë të përditshme për shtypë në New York. Videoja që u bë virale në internet kur një vajzë vogël qesh sa herë që dëgjon ndonjë eksplodim, është realiteti i hidhur mbi jetën e një brezi të tërë në Siri. Babai Selva së vogël shprehet se kishte një ëndër, që vajza e tij kur të rritet të bëhet shkenstare. لاي قذيفي قذيفي ايه انا كوشي دي دي مبطل طلعي كيف يضحك ماو قذيفي كيف يضحك Një baba sirian në Idlib, Abdullah Muhammed, luan me vajzën e tij Selva prej 6 muajsh lojën e luftës, se zërat e bombardimeve janë një pjesë e lojës të cilën ja ka mësuar voglushes 4 vjeçare që të mos friksohet. Muhammed është larguar nga rajoni Serakib nga sulmet e regjimit të Asadit dhe mbështetësve të tij, duke u strehuar në rajonin Sarmada në afërsitë kufirit të Turqisë. Ai tha se shumë fëmijë, viktima të luftës në Siri, janë të friksuar dhe se ato përjetojnë probleme psikologjike. Babai sirian Muhammed tha se vajzës së tij Selva i ka mësuar se zërat e bombardimeve janë pjesë e një loje dhe më tej i ka shpjeguar. Kur Selva ishte e vogël, po mendoje një mënyrë që ajo të mos friksohej nga zëri i bombardimeve. Në festën e Kurban Bajrami që kaloi, fëmijët po shpërthenin fishek zjarre. Vajza ime u friksua dhe filloi të qaj.
nxora në balkon dhe i tregova fëmijët që luanin. Unë i thash të mos ketë frikë dhe i kërkova që të qesh kur të dëgjoj zërin e shpërtimit. Disa ditë pasi avionin luftarak bombarduan rajonin Serakib dhe zonat përreth tij, kërkova nga vajzat të qesh. Pas asaj, sa herë që dëgjon zërat bombardimeve, ajo fillon të qesh. Lidhur me pamjet e publikuara në median sociale, Muhammed Rofeu rastin kur ai bashkë me vajzën e tij ndodheshin në një vend të ashtu quajtur i sigurt pranë kufirit. Stakarrena hone men dëgjuam zërin e një shpërthimi artillerie dhe duke menduar që do të dëgjohet edhe zëri i një të shtënë tjetër, mora telefonin dhe fillova të regjistroj. Pas dëgjimit të shpërthimit, ajo filloi të qesh, duke kujtuar se ishte lojë dhe në këtë mënyrë është shpërndar edhe videoja. Muhammed kishte një ëndër, që vajza e tij kur të rritej të bëhet një shkencëtare. Por lufta në vendlindje dhe gjendja e rënd, duke si ka rëmbyr ëndrën që dikur selve vogël të arrinte atë që dëshiron i ati. Unë asa i uroj një jetë më të mirë se sa ajo që kemi jetuar ne. Dëshira imi ishte që ajo të merrte një arsim të mirë. Për shkak të frikës nga avionët në Serakib, nuk e kemi dërguar në çerdhe. Sigurisht që ëndra ime më e madhe nuk është që ajo të bëhet një shkencëtare e madhe, sepse kjo ka mbetur shumë larg ëndrave tona. Mjafton të ketë për të ngrënë dhe për të pirë, të ketë një jetë të bukur si çdo njeri normal dhe të ketë një arsim të mirë. Me plot vetdije, Selva e vogël, edhe pse kupton realitetin e gjendjes në cilën jeton, ajo shprehet e patrembur nga bombardimet. Babai Muhammed dhe vajza e tij përpara kamerave paraqiten lojën e tyre edhe gjatë filmimit të pamjeve nga agjencia Anadolu në një kodër përballë ku u krye një sulm ajror. Duke ngushtuar, babai tregoi vajzës avionet luftarak duke pyetur se çfarë po bëjnë avionet, ku dhe më pas voglusha Selva fillon të qesh. كيف يضحك ماو؟ قذيفي كيف يضحك؟ Duke shkelur mbi çdo marrëveshje të arritur si në Astana ashtu edhe në Soçi, regjimi Bashar al-Asadit përmes sulmeve të koordinuara po e shpopullon Idlibin. Kjo është një strategji ruse, thot profesori Murat Yeshiltash, drejtori studimeve të sigurisë në Stamboll, që regjimi i Asadit e ka zbatuar në të gjitha vendbanimet e Sirisë. Për një kohë të gjatë Idlibi ka qenë një ndër frontet më të nxehta të krizës siriane. Rusia dhe regjimi i Asadit vazhdojnë të përpalojnë duke marrë në shënjestër opozitarët dhe civilit në Idlib, pavarësisht marrëveshjes së arritur në Soçi mes Moskës dhe Ankaras në shtator të 2018-s. Regjimi qëllimin e tij projektoi në këtë mënyrë. Dobësimi ushtarak i opozitarëve duke i shtrënguar ata në Idlib dhe shpallja kështu e fitores ushtarake në luftën civile të Sirisë. Dhe si pengesë vetme, përpara këtij qëllimi konsiderohej Turqia. Kështu regjimi ndoqi një strategji në drejtim të thyrjes së rezistencës së Ankaras, duke provokuar atë në pikat e vrojtimit të saj që i ka në jug të Idlibit. Dhe që nga data 3 shkurt, regjimi sirian i avancoi në një fazë të re sulmet e tij në Idlib dhe mori direkt në shënjestër ushtarët turq, duke shkaktuar 8 të vdekur. Dhe kjo situatë paralajmëron se kriza në Idlib ka kaluar në një fazë të re. Zhvillimet e fundit në Idlib nuk përbëjnë ndonjë surprizë për ata që e ndjekin nga afër çështjen. Për një kohë të gjatë, Rusia dhe regjimi sirian kanë vënë në jetë hap pas hapi strategjitë e tyre për Idlibin. Ka disa shkaqe të vogla e të mëdha që kanë ndikuar në jetësimin e këtyre strategjive. E para nga këto, kishte të bënte me atë që elementët opozitar në Idlib duhet të dështonin për të qenë të bashkuar mes tyre. Dhe si përfundim, kjo bëri që grupet radikale, si Komiteti për Shlirimin e Damaskut, të fitojnë e përsi në teren. Kurse shkaku i dytë ishin hapët e hedhur nga Rusia për të rritur kapacitetin luftarak të regjimit të Asadit. Autoritetet ushtarake në Rusi regjimin sirian e mbështeten jo vetëm ushtarakisht, por i mësuan atij edhe si të luftojë kundër grupeve të parregullta. Patjetër që si shtesë këtyre, strategjia ofensive ajrore të Rusisë ka qenë mjaft e pamëshirshme. Sulmet ajrore ruse që kanë përvetësuar modelin Grozny, në fillim i shpopullojnë qytetet duke bombarduar ato, dhe pasaj për ta pastruar plotësisht qytetin nga grupet opozitare, bëjnë atë të pajetueshëm deri në zhbërjen në mas të madhe të tij. Kurse e treta është se
konjunktura rajonale kishte krijuar një terren më të lirshëm për Rusinë dhe regjimin e Sirisë. Regjimi i Asadit e pasi okazion neglizhencën në shkallë rajonale ndaj krizës siriane dhe kaloi në veprim për ta vendosur nën kontrollin e vet të gjithë Idlibin. Mirpo, a mund të themi se pas ngjarjes së tre shkurtit në Idlib është kaluar në një fazë të re? Përgjigja e kësaj pyetje është me të vërtetë rëndësishme dhe përmban në vetvete elemente që do të ndikojnë të ardhmen e krizës. Këtu ka shumë rëndësi se si do të veprojë Turqia pas kësaj, pasi Idlibi për Turqinë nuk është vetëm një çështje sigurie. Një tyndje re migrantësh që do të vinte nga Idlibi mund të fuste Turqinë në një situatë edhe më të vështirë. Sipas presidentit Erdogan, rreth 1 milion refugjat janë nisur drejt kufirit të Turqisë. Për këtë arsye, Turqia duhet ta vlerësojë edhe një herë tablon aktuale që është krijuar në Idlib për penguar lëvizjen e këtyre migrantëve drejt kufirit saj. Në mesin alternativave të Turqisë dalin në pah dy zgjedhje. E para është ndërtimi një pozicioni ushtarak shkëshillues kundër regjimit për të penguar thellimin edhe më shumë të situatës aktuale. Në fakt, pas vrasjes së ushtarëve turq, Turqia dha një kundërpërgjigje ushtarake të tillë që shkaktoi neutralizimin e 70 ushtarëve nga radhët e regjimit, sipas ministrit turk të mbrojtjes. Vetëm se kjo zgjedhje nuk është e qëndrueshme dhe mund të tronditë thellë marrëdhënie Turqi-Rusi. Kurse zgjedhja e dytë është krijimi një marrëveshje të re për Idlibin mes Turqisë dhe Rusisë, duke u nisur nga situata aktuale, pasi as Rusia as Turqia nuk duan që të prishin marrëdhëniet. Të dy aktorët janë të vetëdijshëm se kjo në vend të përfitimit do të sillte humbje. Për këtë arsye, kriza e Idlibit është në cilësinë e një testi në aspektin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Ndërkaq nga ana humanitare e krizës së Idlibit ka zënë vend sërish në agjendën e shoqërisë ndërkombëtare. Evropa interesohet vetëm me anën migratore të krizës dhe është larg një qasjeje që do t'ja lehtësonte punën Turqisë dhe do të parandalonte dramën njerëzore. Kurse SBA-ja bën vetëm deklarata politike në mbështetje Turqisë. Ata që vuajnë me të vërtetë nga kjo krizë janë civilët, ku bëjnë pjesë fëmijët, gratë dhe të moshuarit. Nëse do të ketë thellim të krizës së Idlibit, atëherë kostoja do të jetë shumë më e madhe jo vetëm për Turqinë, por edhe për Europën. Këtë mbyllim këtë edicion të emisionit Bota në Fokus, të ndëruar shikues, faleminderit që qëndruat me ne dhe miru pafshim.